Një nga personazhet më të dashur për të gjithë botën, aktori i njohur Alain Delon ka ndruar jetë në moshën 88 vjeçare pas luftës me një sëmundje të rëndë. Tre fëmijët e tij ishin ata që dhanë lajmin e hidhur. Alain, Anushka, Anthony, si dhe qeni i tij Lubo, njoftojnë me pikëllim të pamas ndarjen nga jeta të babait të tyre. Ai vdiqi qetë në shtëpinë e tij, i rrethuar nga tre fëmijët e tij dhe familja. Familja e tij me mirësi ju kërkon të respektoni privatësinë e tij. Në këtë moment jashtëzakonisht të dhimbshëm, ishte ky statusi nga tre fëmijët e aktorit të njohur Alain Delon. Aktori, një nga personazhet më të njohura dhe të dashura për publikun në kinematografinë botërore, prej kohë zhvuante nga shëndeti. Ishte i sëmurë rënd pasi psoi disa goditje në tru. Për muaj të tërë, tre fëmijët e tij kishin qenë në një debat të ashpër se ku dhe si duhet trajtuar babai i tyre. Kohët e fundit, mbështetja ligjore e Delon, e cila më parë ishte përgjegjësi kryesore për vendimet mjekësore, u zgjerua gjithashtu për të përfshirë çështjen e tij financiare. Delon njihet si një nga aktorët më të shquar të Evropës dhe seks simboli i viteve 1960 dhe viteve 1970. Ai fitoi vlerësime nga kritika për rolet e tij në filma të ndryshëm në vitet 1960, e duke përfunduar pas shumë viteve, kur mori dhe shumë çmime të rëndësishme. Gjatë karrierës së tij, Delon bashkëpunoi me shumë regjisorë të njohur të mbar botës. Në vitin 1985 ai fitoi çmimin Cezar për aktorin më të mirë për interpretimin e tij në filmin Historia jon në vitin 1984. Në vitin 1991, atij u dha Legjioni i Nderit të Francës, dhe në festivalin e 45 ndërkombëtar të filmit në Berlin u dha Ariu i Art si çmim deri. Gjithashtu në vitin 2019 në festivalin e filmit në Cannes, ai mori Palmën e Art, nder për kontributin e tij të përgjithshëm në artin e filmit. I lindur më 8 nëntor të vitit 1935, në veri të Francës, Alain Delon ishte djali menaxherit të një kinemaje të vogël, ndërsa nëna e tij ishte shitse dyqani. Prindrit e tij u ndan kur Alain Delon ishte vetëm 4 vjeç e më pas ju besua një familje birësuese. Një joshës i madhi ekranit, por dhe i grave të jetës së tij, Alain Delon ka rrëmbyer zemrat e shumë personazheve të njohura dhe jo vetëm. Vitet e fundit Alain dhe Natalie Delon ishin rilidhur, një nga gratë e jetës së tij, veçanërisht gjatë shtrimit në spital në vitin 2017, dhe në momentin e vdekjes së ish gruas së tij më 21 janar të vitit 2021 në moshën 79 vjeçare, ai ishte i shkatërruar, ku në një intervistë shprehet se: "Jam shumë i trishtuar. Më vjen keq edhe për djalin tim dhe për trembesat e mia. Është shumë e vështirë të humbasësh një nën si dhe një gjyshe." Natalie ishte gruaja ime e parë dhe e vetmja zonjë Delon. Ata u martuan në vitin 1964, qëndruan në kontakt të vazhdueshëm për shumë vite, shiheshin shpesh dhe ishte pjesë e jetës së tij. Alain Delon, pa diskutim, do të mbetet një nga emrat që as me kohën nuk do të shohet nga memoria e së gjithë botës.